Sonet shëtëror në media, në faqet online, po janë, sepse bombardohen gjithkohë me lajme, janë çdo minutë. Po, gjuhë standarde apo edhe gegërisht dhe e kanë marrë këtë diskutim, besoj regjia, për ta vendosur si strish nga jo që farë tha zonja Petro. Besoj është gabim të diskutohet. Pse? Sepse nuk mund të vijet në diskutim standardi, por as në letërsi? Në letërsi nuk diskutohet, sepse gegërishtja është gjuhë shqipe, dhe ajo edhe është gabim që të vjet në dyshim edhe gegërishtja si dialekt, si pasurie gjuhë shqipe. Por, standardi nuk duhet diskutohet, ose nuk duhet këtë alternativë. Gjuhë standarde apo gegërisht, ose gjuhë standarde apo toskërisht. Është normale që... Shumë thonë që është mbështetur me instruktorë. Më falë, është normale që të jepet detyrë, këthe fishtën në standard. A mund ta bëjnë zonse? Shiko, në pikpamje teknike nuk e quaj të gabuar këtë, sepse tregon që ka autori, sepse tregon që ka një ndryshim sistemor midis shqipe standarde dhe gegrishtes. Po pse të mos thuhet se kjo është pjesë e shqipes dhe kjo është nuanci? Se kjo nuk do ta përdorin nga ata që ta kuptojnë, sigurojnë se e kuptojnë, Duhet të ashtu do ta mësojnë edhe nxënësit që vijnë nga krainat jugore të Shqipërisë, do të mësojnë edhe ata pa gegrisht, do të jetë gjë shumë e bukur dhe kjo. Shikoj, duhet